Po, në të momente procesi vijon normalisht procesi i votimit, ku kanë betur edhe vetëm 3 orë nga orari zyrtarin mbyllje së qendrave të votimit, procesi i po vijon normalisht. Unë këtu pranë meje kam kryetarin në KZAZ 19, zotin Fadil Begu, për të marrë më shumë informacion se si ka zhvilluar, se si është zhvilluar dhe në të momenti i gjithë procesi i votimit, por edhe mbi pjesëmarrjen e votimit. Zoti Begu, përshëndetje, si është zhvilluar dhe në të momenti dhe si ka shumë instruria e gjithë procesit zgjedhur dhe në të momenti? Po, deri tani procesi, si që thate dhe ju, si që kemi raportu dhe më thonë dhe më përpara, ka ecur normalisht. Nuk kemi pas probleme, nuk kemi pas, momentalisht nuk kemi probleme në asnjë prej qendrave të votimit të raportuar. Procesi vazhdon normalisht, jemi me një moment të pas pushimit dhe tani presim që zgjedhësit vazhdojnë më intensivisht për të vazhduar me votimin. Në disa prej qendrave të maqellarës edhe të qytetit që vinë tani bashkë me nënkryetarin që i verifikum, i pam dhe më të thanë nëse kishin probleme konkreta apo s'kanë komisionert apo votusit. Ishte një pjesëmarrje e mirë, pam që këtu qytetit po shkonte afër 50% pjesëmarrja në qytet, ndërsa besoj që megjithëse me pjesëmarrjen në fakt po merret një grupune i komisionit qendror, ato po merren me pjesëmarrjen dhe raportojnë ato në konferencë të përshtyt. Dhe besoj që paktën momentalisht mund të ketë shku afër 40%. Por thash me pjesëmarrjen po merret komisioni. Zoti Begu, duke parë pjesëmarrjen e votuesve deri në këtë moment, mund të flasim për shtyrjet orarit zyrtar të votimit? Jo. Nuk mund të flasim për shtyrjet të orarit zyrtar të votimit, sepse orari zyrtar është ora 19 e mbrëmjes dhe mund të shtyhet vetëm në ato qendra votimi në cilat ka njerëz përpara qendrës votimit për votë. Zoti Begu, gjatë ditës sot më duhet theksuar se u raportuan disa, po themi, probleme sporadike për sa i përket. A mendoni se këto e kompromentuan në farë formë procesin zgjedhor ditës sot në pak të ndenjë këto momente? Jo. Jo, nuk kemi pas probleme që lidheshin me procesin, kanë qenë incidente jashtë qendrës votimit, në dy raste që kemi pas, kanë qenë incidente jashtë qendrës votimit, dhe nuk ka pas bëje me komisionin, me komisionerët, pra nuk kanë diku, dhe më thonë, në proces. Ndoshta edhe një pyetje të fundit, duke marrë parasysh organizimin që është bërë për procesin e dytë, atë të numërimit, kur mendoni se mund të nisë procesi numërimit pas përmbylljes orarit zyrtar në 19:00, dhe sa mund të zgjasë gjithë procesi për të dalë një rezultat dokumental? Ne mendojmë që do fillojmë pasi ti grumullojmë gjithë materialet, pasi vije kutia e fundit, dhe më thonë në vend numërimin e votave, që më largë është lura, mendojmë që dhe vije rreth orës 11, ndërsa rreth orës 12, shpresojmë që të fillojmë. Do fillojmë pa ndërprerje, sepse kështu është sipas ligjit, fillon procesi me një pas mbylljes së procesit të marrë në dorëzim, përgatitet vendi numërimit me numërusit, dhe fillon procesi numërimit. Pa shkputje, domethënë.